Dhe publikisht. E ka thënë edhe publikisht dhe në këtë lloj situate, pa diskutim që e djathta është coptuar dhe Berisha nuk është më e ardhmja. Tani, unë kam disa emra këtu që do të pyes ty për këta, që nëse këta mund të bëjnë një lloj revolucioni brenda Partisë Demokratike. E nisim. Enkelejd Alibeaj, Ervin Salianji, Ina Zhupa, Besar Xhaferi, Belind Këlliçi. A mund të jenë këta, zonja Balliu, nismëtarët, nuk po them pasardhësit e Berishës, domethënë që të bëhen kryetar, po të krijojnë një grup brenda Partisë Demokratike që me të vërtetë të inicojnë atë që ti je duke thënë për ndryshime? Tani, aty ka emra që kanë kapacitet, ka emra që kanë bërë kauza, ka emra të cilët mund të jenë dhe e ardhmja e Partisë Demokratike, pa diskutim. Zoti Këlliçi është një djalë i shkolluar në Amerikë, është një... Po e sulmojnë fort këto ditë, ë? Po gjithmonë sulmohet personazhi i cili mund të aspirojë një ngritje, Landi, në karrierë. Ose personazhi që është ndryshe nga turma, nga delet. E ke ndjekur, besoj? Patjetër që e kam ndjekur, por unë... Cili është komenti juaj për ato që ai... Unë kam qenë prezente me zotin Këlliçi te të gjithë protestat e Bashkisë Tiranës, kështu që në asnjë moment nuk mund ta pranoja dot, Landi, thoni që neve jemi blerë për të ikur aty. Unë kam lënë punën time, kam lënë gjyqet e mia dhe kam qenë tek protesta me zotin Këlliçi, sepse besonim te kauza dhe unë besoja te kauza. Jo, aktualisht beson te zoti Këlliçi? Patjetër, patjetër. Unë nuk nuk e mendoj. A e ka guximin dhe atë? Unë nuk e mendoj në asnjë moment që zoti Këlliçi është paguar për të bërë protesta. Nuk është, nuk është. Për mua jo, sepse kam qenë në ato protesta vetë, Landi, prezente dhe pa diskutim unë jam një natyrë që ju ju më njihni dhe e dini që unë reagoj ndaj padrejtësisë. Dhe kur reagova ndaj Berishës, të cilin e kisha ndjekur ndër vite, pa diskutim qoftë se do ishte e vërtetë unë do ta thoja. Po unë kam pasur vullnetin dhe pa diskutim zoti Këlliçi ka qenë dhe në një garë me Erion Veliajn. Kjo ka qenë dhe arsyeja pse ai ka ndjekur me shumë me shumë vëmendje protestat dhe me shumë përkushtim, me shumë punë. Nuk besoj që zoti Këlliçi është i shitur në opinionin tim. Po tjetër nga këta? Ervin Salianji është një djalë i cili është guximtar. Ai si puna jote. Nuk ka rëndësi, nuk të bën posti në opozitë, posti të bën në qeveri. Po mi po, ato deklaratat e zotit Salianji, kështu kanë qenë, kanë qenë e mesmja e artë. Shiko. Por pse si thot, o zoti Berisha, ti duhet të ikësh se po na prish punë. Fiksoje. Pse s'e bën ai këtë? Fiksoje këtë gjë, nuk të bën posti në opozitë. Po jo. Në opozitë të bën kauza, po nuk në, në qeveri të bën posti. Jo, pa diskutim, po. Dy gjëra të ndryshme. Të lutem m'u përgjigj kësaj pyetje. Si mund të bëhet lider zoti Salianji kur nuk i thot zoti Berisha, zoti Berisha ka bërë disa reagime. Po ku e di ti që nuk po pret momentin e duhur për t'i dalë përballë në garim dhe të presi prillin. Të presi? Patjetër. Po mbaron mandati 4 i Ramës pastaj. Kur? Iku. Po e mund prill kanë zgjedhjet PD-ja. Kështu që ai mund të jetë momenti që do ta ballafaqojë Berishën. Të garojë përballë Berishës se të fitojë ai me Berishën? Po patjetër mund të jetë plani i tij. Mund të jetë plani i tij. Nuk të njoh si naive ty. Jo, unë nuk jam naive, po të them mund të jetë plani i tij, po e them në mënyrë hipotetike tani. Kush ka fituar me Berishën o Alesja të fitojë Salianji? Çfarë me Berishën asnjë nuk fiton aty, po ka koha është jo në favorin e Berishës. Domethënë ti thua pjesa biologjike? Pjesa biologjike po dhe dhe për shkak të ta thash të gjithë akuzave që bien mbi të, ta thash edhe për shkak të dështimeve që ka pasur ndaj qeverisë Rama. Nuk mund të shkosh për herë të tretë me të njëjtin lider që ka humbur dy herë Landi. Por ai e ka thënë unë nuk iki ti thua po, ti ky është një ëndërr Alesia. Alesia. Ore mund të thojë çfarë të dojë. Partia Demokratike do hyjë në zgjedhje në prill, me dëshirën apo pa dëshirën e Sali Berishës. Nuk e mbajnë dot Berisha me pesë madhështorët peng. Kush janë pesë madhështorët? Po ta thash një. Ma thuaj edhe një herë, me një. Po Flamur Noka një, Albana Vokshi dy, Luciano Boçi tre. Berisha katër dhe Tritan Shehu pesë. Po mirë, Gazment Bardhin e ke bërë shok, ë? Po nuk ka lidhje kjo, s'është puna. Po pse s'e fute Gazment Bardhin këtu? Nuk e kam moshën biologjike Gazment Bardhi tani. Paske rregullu me Gazment Bardhin. Po jo, jo, s'ka unë. Po pse s'e fut Gazment Bardhin këtu? Ai është kryetari i grupit parlamentar, zëvendës kryetari i partisë dhe ti nuk fut Gazment Bardhin këtu dhe fut këta të tjerë? Alesia këtu më zhgënjeve. Unë fus pesëshen madhështore. Po edhe s'është Gazment Bardhi këtu? Që ka mbi 20 vite. Që humbi me mënyrë spektakolare në Fier. Po tani, a ndoshta dhe e dërguan për të humbur në Fier. Kryetari i partisë. Që nga bërë që nga bërë gazbardhist. Jo, jo. Që nga bërë me jo, gazbardhin, jo, jo, zonja Balliu. Unë nuk jam bërë... Po më zhgënjen këtu. Unë nuk jam bërë me Gaz Bardhin, por Gaz Bardhi ka bërë një fushatë në një qark në cilën unë kam informacion. Dhe me aq informacion sa kam, e di që është një qark i majtë. Pastaj për pjesën tjetër, postet i ka marrë nga kryetari i Partisë Demokratike, që është zoti Berisha, e bëri kryetar grupit parlamentar pa votë, kështu që në çdo kontekst unë nuk do sulmoj Gaz Bardhin, po do sulmoj autorin, që është po Berisha. Tani ti mund ta çosh diskursin ku ke dëshirë, unë nuk kam ndonjë kompleks apo problem me këtë çështje. Si tha i po bie era rreckë e djegur, Alesia kjo që ti mbron Gaz Bardhin, unë nuk e kisha menduar. Po ku po e mbroj Gaz Bardhin? Ti po e mbron. Nuk po e mbroj. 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 Ti po e mbron Gaz Bardhin. Nuk po e mbroj. Ti po e mbron Gaz Bardhin. Po nuk po e mbroj. Ti po e mbron Gaz Bardhin. Se po ta mbroja Gaz Bardhin, mund të thoja që është ndër emrat për kryetar të PDSH-së. Po jo, s'e vura fare unë aty. Po jo, po dhe S'ta bëra pyetje unë. Mund ta vija unë. Po jo, ti e vije ke drejtën tënde. Po që ti do sulmon Flamur Nokën dhe Luciano Boçin dhe nuk zëngoj Gazmend Bardhin, këtu me thënë drejtën. Po tani, Luciano Boçin e sulmoj sepse e vërtetova me mesazhe që ndërhyvi në një proces demokratik duke bërë një Dhe përjashton Gazmend Bardhin. Një proces vetjak dhe personal, për ego personale. Unë nuk po përjashtoj Gaz Bardhin, po të thash, nuk isha pjesë e 8 vjet me Lulzim Bashën, sekretari i përgjithshëm, ishte po aq fajtor sa Lulzim Basha, mbyllet. Lulzim Basha, ta thash edhe një herë,